Policia ka nisur hetimet për zjarrin që përfshiu një ditë më parë fabrikën e riciklimit në Kashar. Ndonë se tymi vion të dal nga magazinat e biznesit, një grup i zjarfikësve dhe i policisë kanë shkuar në vendngjarje për të mësuar më shumë mbi shkaqet e flakëve. Policia ka nisur hetimet për zjarrin që përfshiu një ditë më parë fabrikën e riciklimit në Kashar. Ndonë se tymi vion të dal nga magazinat e biznesit, një grup i zjarfikësve dhe policisë kanë shkuar në vendngjarje për të mësuar më shumë mbi shkaqet e flakëve. Sipas hetuesve, në momentin e rënies së zjarrit në fabrikë nuk ndodhi asnjë punonjës, çka heq dyshimet për një zjarrvënie të qëllimshme. Pas marrjes në pyetje të punonjësve, ata thanë se në fabrikë nuk ndodhej asnjë person, pasi puna nuk kishte nisur ende. Grupi hetimor ka marrë në pyetje edhe rojet e sigurisë që ruanin objektin kur azjarri. Sërish, sipas deklarimeve të tyre, në fabrikë nuk ndodhej askush. Nga ana tjetër, ekspertët thanë se fabrika ishte e paisur me të gjitha kushtet e sigurisë antizjarr, por që të cilat nuk u arritën të vijeshin në punë. Për rreth 3 orë të dielën zjarfikset nga Tirana dhe Vora, të ndihmuara edhe nga bote ujë nga ndërmarrja ujësjellës kanalizimeve në bashki, arritën të shuanin zjarrin e rënë në fabrikë. Për ngjarjen, pronari i biznesit, i cili është njëkohësisht edhe kryetari i shoqatës së ricikluesve Vullnet Haka, nuk pranoi të flasë për mediat, por tha se do t'ia lërë në dorë hetimeve për caktimin e shkaqeve. Biznesi në pronësi të tij nuk është hera e parë që përfshihet nga flakët. Nga ana tjetër, ambientalistët thonë se shteti duhet të marrë masa të menjëhershme për të vendosur nën kontroll situatën pas zjarrit të së dielës në fabrikën e riciklimit të mbetjeve në Kashar. Sipas tyre, duhet të ndërpritet më njëherë tregtimi i perimeve të zonës, pasi konsumimi i tyre është me rrezik për konsumatorin.